Njëri Zotit do të lexojmë tek kapitulli 3 që nga fillimi maturia për dërimin të gjuhës. Vëllezër, kjo është helmi që ne kemi në trupin tonë. Dhe kur e kam lexuar, thash, o Zot, na fal. O Zot, ki mëshirë. Sa gabim jemi. Vëllezër të mi, mos u bëni shumë mësues, duke ditur se do të kemi një gjykim më të ashpër. Sepse të gjithë gabojmë në shumë gjëra, në qoftë se dikush nuk gabon në të folur, është njëri i përsosur dhe është gjithashtu i aftë t'i vërë fre gjithë trupit. Ja u vëm fre në gojë kuajve, që të na binden dhe t'i drejtojmë kështu gjithë trupin e tyre. Ja edhe anijet edhe pse janë shumë të mëdha dhe shtyhen nga era të forta, drejtohen nga një timon shumë i vogël, atje ku don timonieri. Kështu edhe gjuha është një gjymtyr e vogël, por mbahet me të madh. Ja një zjarr i vogël shpyll të madh tjek, edhe gjuha është një zjarr, një botë pautësie. Ajo është vendosur midis gjymtyrëve tonë. Gjuha është Gjuha e fliq gjithë trupin, ndez ecjet e natyrës dhe ndizet nga Gehena, sepse çdo lloj bishe, shpendes, varanikesh e kafshë të detit mund të zbuten dhe janë zbutur nga natyra njerëzore, kurse gjuha asnjë nga njerëzit s'mund ta zbusë. Është një e keqe e papërmbajtshme, plot me helm vdekjeprus. Me atë ne bekojmë Perëndin dhe Atin, dhe me të ne mallkojmë njerëzit që janë bërë sipas shëndetyrës të një Perëndis. Nga e njëjta gojë del bekimi dhe mallkimi. Vëllezër të mi, nuk duhet të ishte kështu. Mos vallë burimi nxjerr nga e njëjta vrim ujë të ëmbël dhe të hidhur? A mund të prodhoj fiku ullin ose hardhia fiq? Kështu asnjë burim nuk mund të japë ujë të kripur dhe të ëmbël. I prenis. Lezër kur e kam lexuar disa herë, por është ajo fjala që thotë fjala e Zotit, mos ta lexojmë Biblën sikur po lexojmë një gazetë. Nëse na lexojmë fjalën e Zotit sikur po lexojmë një gazetë, e kam lexuar sikur gazetë disa herë, i luta Zotit para se ta nisi fjalën e Zotit, çfarë mund të kuptoj? Kur lexova me mendjen e thash, Zot, tash u kam fol. U kam thënë vlla Andrea foli për mua. U kam thënë Alma Silvani foli për mua. Na fal për një, kjo gjuhë është. Dhe ti lutem Zotit që ta pastrojë Zoti gjuhën tonë, ti lutem Jezu Krishtit na pastrojë gjuhën e nënës, si thaj vlla, po predikonte. Lutem Zotit që Zoti pastrojë gjuhën e nënës. Sa ç'po thotë ky? Pastrojë gjuhën e nënës sepse ne me të njëjtën gjuhë bekojmë pranim, me të njëjtën gjuhë mallkojmë njeriu që e ka kriju Zoti. Ai pëlqen Zoti, pastaj vim këtu çajm dhe thonë s'po na xhezut, s'njën Zoti lutjen, sepse un kam mallku vllai. Kam thënë vllai është i keq, vllai nuk din. Vllai gjuha. Prandaj vëllezër duhet të bëjmë shumë kujdes fjalë Zotit dhe shumë kujdes kur flasim. Si thot kapitulli i parë, vëllezër të mi, mos u bëni shumë mësues, duke ditur se do të kemi një gjykim më të ashpër. Normalisht do të kemi një gjykim më të ashpër nëse u bëj si mësues, e mësoj fjalën e Zotit, e di fjalën e Zotit dhe më rritet mendja dhe pastaj thamë unë e di më mirë se gjithë dhe ky s'di. Edhe bëna më tepër si mësues, e pastaj do kem gjykim më të madh. Normal do ta kem gjykim më të madh. Na fal për një dhe po i shohim. Po shohim vëllezër që kanë gjykime, sepse gjykimi është kur s'ke fëmijë në besim, kur ke probleme me gruan, kur ke probleme me çupën, kjo është. Gjykim çfarë po do të vinë Zoti që binë në shplak. Ja, kjo është.
Dhe unë e besoj këta vllall, dhe se unë nuk tu të bëna tepër mësues. Nëse që ka mundësi të jap dorë vllajt, ta respektoj vllajin, si ta vllai unë shkoj me dëshirë të madhe ta marr vllajin atje, na di për nis. Ajo pëlqen Zotit. Mos bëha tepër mësues, tepër gjykus, tepër ditur. Sa më për ulur, aq më shumë Zoti do na forcojë. Këto fjala Zotit, aty në shëtësi, do ta shpallim në publik. Edhe kjo është sa më për ulur para Perëndis, atje sa të më shumë do të mriti Zoti para gjithë botës. Sepse të gjithë gabojmë me shumë gjëra, në qoftë se dikush nuk gabon në të folur, është njëri i përsosur dhe është gjithashtu i aftë të verë fre gjithë trupit. Kjo është ajo që thonë. Ti mund të jesh shumë i përsosur, ti mund të jesh shumë i mirë, nëse si vefra gjuhës tënde, gojës tënde, mendjes tënde ti gabon. Zoti na mëshiroft, Zoti na dhaf paqe, Zoti na dhaf zgjasi, ti lutem Zotit e ta kem mendjen tek lutja, si çdo fjala e Zotit kur lutesh, mos lutem me mendje e me mendje ke Zoti e me shpirt në botë, ose me shpirt të Zotit me frymë në botë. Pastaj nuk ndizem. Edhe këta po shohim se s'po shohim mrekulli, s'po shohim zjarr. Nuk po shohim zjarr. Dhe duhet ta shohim ata, duhet vijmë më me gëzim. Jo të shkojmë kish që të rrosme e dalim edhe në kokë, të shkojmë kish të smurë, e të lodhur e dalim të fuqishëm. Ashtu ishte fillimi i parë. Shkosh e lodhur, të raskapitur, pas pune, pas anej, vite fuqia Zotit, i delsha une, nuk e disha këta. I fort, i fuqishëm, s'kisha probleme, shkosha me nusën shumë të lodhur, i thash, hajde, atje është shtëpia Zotit, atje është spitali. Dhe u shënoshim, sepse ishin të padjallëzuar, vlezër, ishin të padjallëzuar, kuptone këta shumë mirë, ishim shumë mësues. Sa mësuam Biblën, më falni se më mbase ju nuk u përket kjo, po e thamë, sa mësuam Biblën, ban 2-3 mësime, u ban mësuar. Jo po kjo nuk ka kështu, jo po kush e shkruan ti këta. Jo po psa kjo këtu dhe kjo është mëkat. Kjo është gabimi më i madh në vlezër. Jo po pse folja e kështu, jo po pse fol ky kështu. Amin, lutje Zotit që Zoti ta ndryshojë në vllaj. Edhe kështu kam vendosur, o Zot, ndrysho mua të parin. Mos bëhem mësues më tepër se ç'duhet. Mësova fjalën e Zotit, mësova vetë fjalë aty në Bibël dhe gjykoj vllai kur predikon. Na fal për ne. S'po i marrim me radhë, po marrim qasht me të vërtetë e rëndësishme për mua të parin. Tash edhe herë e shoh se në gjitha kishat njëjtat probleme janë sot. Ku do shkoj, ai kështu, ky kështu, ky tha kështu, ai bani kështu, kjo. Edhe thot Satani ja bitë Perëndis. E vërteta është kjo, ja çfarë bën bitë Perëndis, ja si flasim. Pse ne nuk dalim të gjithë duke qesh aty kur marrim, të gjithë me durë të qatë, të gjithë gëzuar? Sepse kemi smir, kemi xhelozi, gjuha. Dhe vlezi ju lutem vetë se pastroj gjuhën ti lutem Jezu Krishtit. Na ti na ndryshon, s'kemi fuqinë. Ashtu lutem unë, thamë Zot kaq smuj më. Atë që Zoti më shikon. Kur e tham me të vërtetë që kam jam shumë i prulur e duat atë përgjigje të Zotit. Kështu edhe gjuha është një gjymtyr e vogël, por mbahet me të madh. Ja një zjarr i vogël, shpyr të madh tjekë. La fal Zot, e shef edhe këtë çfarë flet për gjuhën. E vogël është mes trupit ton, po një fjalë, me një fjalë vritet njeriu. Me një fjalë zihet njeriu, po me një fjalë dhe paqja. A jeni të krishterësimi? E kishin një debat në histori tani se po kalojmë në temë tjetër. Dhe ishte një debat shumë i ashpër që ka qenë ndeza i debat. Dhe i vura shumë gabim vetes time pse unë i krishterë, 4-5 vite ka lexoj fjalën e Zotit, mos të ve paqe po të ndezi zjarrin. Pse krenari unë? Pse më ka dhënë Zoti fuqi? Pse më ka dhënë Zoti takat? Ta shkel ata se s'është i fortë. Edhe thash Zot, pse kam këtë? Kurse lexosh fjalën e Zotit kam qenë më i qetë në shumë gjëra, sidomos tek fuqia. Dhe e mora nusi me veti, ishim në një shtëpi pim kafe se më në çkuishim dhe kur dolem, kur po në shtëpi shohim atë debat dhe thash o Zot, thash,
përdorëm ti. Edhe 3 fjalë fola. Si me vëllandresë do të paqja Zotit, e thash me zemër, thash përëndin tim përdorëm. Dhe me 3 fjalë u shafit çdo gjë. Pra kjo është ajo gjua që e përdorim. Kujdes me pas shumë. Me një fjalë, nëse është nga Zoti dhe kërkon Zotit, ta përdori Zoti ka për të vu paqe. Po edhe me një fjalë e nxit atjetin që të vritesh. Mbra që di më makinë që më falë, më vlak, 2 duhet la, Zotit bekoft. Ike, më rrët më vetë, a i krishterë, po i krishterë. Kjo është aja gjuha. Dhe du të kemi shumë kujdes vëllezër. Edhe gjashta, edhe gjuha është një gjymtyr, edhe gjuha është një zjarr, një botë pa usie. Ajo është vendosur midis gjymtyrëve tonë. Gjuha e fliq gjithë trupin, ndez ecjet e natyrës dhe ndizet nga gjenera. Tani vëllezër, e fliq gjithë trupin, ne e mësuam se sa problem është gjuha. Ja i burri mirë sa mirë foli, ja i njeri mirë, ja i njeri Zotit sa mirë foli. Ja dhe ai njeri që pi alkohol, ose det, ose është nevrik, ose shad, ja qa fundi. Gjuha është ajo. Në qoftë ne i vëmë kontroll gjuhës, në qoftë ne i vëmë kontroll zemrës tonë, sepse me të vërtetë thotë fjala e Zotit çka zemra nxjerr goja. Por gjuha është ajo që e fliq gjithë trupin, syri është ajo që e vën të gjithë trupin. Duhet të kemi shumë kujdes sepse këto janë gjymtyrë që ne ka dhënë Perëndia dhe ne po i përdorim siç domna, siç kemi dëshirë dhe pastaj shohim gjëra që ne nuk na shkojnë mirë dhe vijmë e prandojmë këtu dhe pasi dalim nga kishta javën tjetër, pas 3 ditë harrojmë dhe prapë ndodhe njëjta gjë. Dhe ne nuk shohim në bekim siç kanë qenë vitet e para të besimit tonë. Vëllezër, gjuha, pendohuni, keni kujdes me gjuhën tuaj, keni kujdes me të folmit, keni kujdes, jepni lavdi Perëndis, pendohuni. Dhe shtata thotë, sepse çdo lloj bishash, shpendesh, svaranikesh, kafshë të detit, mund të zbuten dhe janë zbutur nga natyra njerëzore. Që sa me rëndësie dhe kafshë, dhe me thonë ta çdo lloj kafsha zbut. Aq e rrezikshme është gjuha jonë. Kaq me problem është gjuha jonë. Kafshë janë zbut, tigri, luani, lepri, çdo lloj kafshë, zos, mali janë zbut, kurse gjuha nuk zbutet. Pse nuk zbutet? Sepse nuk e lejojmë Perëndin të punojmë jetën tonë, sepse nuk japim lavdi Perëndis, sepse nuk jemi lutur o Perëndi, ti zbute, ti ndryshoj gjuhën e nans time. Ti merr përsipër gjuhën e nans time, sepse gjuhën që ma ke dhënë ti e kontrollon ti. Siç janë gjuhët panjora, fryma e shenjtë, ato i kontrollon Perëndia. Jo nga Perëndia. Po gjuhën që na ka kriju Zoti në bakun e nans time dhe ka dalë tek unë dhe unë e përdori, na fal Perëndia. Nuk fal. Kurse gjuha asnjë nga njerëzit mund ta zbus. Është një keqe e papërmbajtshme, plot me helem vdekjekurës. Ja çfarë thotë fjala e Zotit. Imagjinoj gjuha është plot helem. Pse është helem? Sepse ne çfarë folëm me atë gjuhë bekojmë Perëndin, me atë gjuhë mallkojmë Perëndin, me atë gjuhë mallkojmë njerëzit që i ka kriju Perëndia, nisë jashtë si kur mallkon vllajën, si kur mallkon Perëndin, derisa Perëndia ka krijuar si mas shëndetyrës të vetë trupin tim. Pse të mallkoj një vllaj si një botër, sepse të mallkojnë? Pse i qahen Perëndis pastaj nuk më shkojnë punë të mirë? Pse? Sepse ne kemi probleme, sepse ne duhet ndryshojmë. Disa herë flas me mundësinë time, nuk i kemi më atë aromen e lutjes dhe atë aromen e gëzimit dhe atë aromen e frymës së Perëndis që kemi pas. E kuptoj shumë mirë. Pse? Sepse kemi hyrë shumë marrëdhëniet njëri tjetrit. Kemi hyrë shumë punë të njëri tjetrit. Dhe kjo nuk i pëlqen Zotit. Me mori vllai para dy ditë telefon nuk kënaq, edhe isha në një vend shumë shtrirë të hapë telefon, i shtrirë, por si ishte mirë, edhe hapë tash. Vlla thash, la vizot ai mirë, thonë çka ka ndodhur, çka ka. Thash për çfarë mua tash Zoti bekoftë dhe besoni vëllezër një vaj klasik. Shtrirë. Iran me ndaj për mua,
edhe une edhe falenderoj Zotin. Gjuha, respekti, mos të bëhen mësues të pa drejt njëri me tjetrin. Ta kërkojmë Zotin me gjithë shpirt, të kërkojmë Zotit na falin se gjithë bëjmë gabime. Si shtot fjala e Zotit, asnjë s'është i përsosur. Lumaj që i vetë, kontrol gjus, dhe gjuha do të pastrojnë gjithë trupin pastaj. Me atë, ne bekojmë Perëndin dhe Atin dhe me të mallkojmë njerëzit që janë bërë sipas shëndetit të Perëndisë. Si shto fjala e Zotit, me tjetë gjuhën e bekojmë, me tjetë gjuhën e lutën tu, o Zot, bekon o Zot, na e pasur Zot, kur shkojmë ati të shpi, ose në rrugë, ose në prakën e rrugën janë, o, bafsha që, dalë dhe zida me ta. Kryes e Perëndisë është ta, kjo është. Me tjetë gjuhë, na falë Zotit vezër, Zotit na nëshof dhe të lutëmi, sepse Zotit e ngjon lutjen tonë nëse ne e bëjmë me zemër. Nga e njëjta gojë del bekimi dhe mallkimi, vëllezër, tani nuk duhet të ishte kështu. Po e vërtetë, ashtu duhet të ishte kështu, po ja ç'është. Gënjem, s'tu gënjem, a ja ç'është. Pse bëjnë të gjatë, pastaj vim tu rrimë, zot çapo na thot vllai, çapo flet vllai, edhe kur flet vllai mbase mprek mu të parin. E thamë apo subëqej se foli çik po mos e para javë pa të diskutuar deri gjatë. Ona fal Perëndia e na ndryshof Perëndia. E na dha Zoti zgjasi e ta kërkojmë Perëndin sepse çdo gjë është e mundur, po ta mbyllim atë deri tani. Ja si jeni këtu. Dhe ti pastrojmë zemrën tonë, ta lëm çdo gjë në dorën e Jezu Krishtit. Do vinë frymashete do ta shkunin këtë vend. Po ne mendojmë si shtaj, unë ka lutna mendoj qash ka banë qunja atje, sa le fitoj. Qa po banë aja atje që? Ka lanë dorën e Zotit që do Zotit, fikim dhujt tak dhe do vinë Zotit, sepse thot fjala e Zotit, për ju e në gjitha, dhe Jezu Krishti ta do bani më tepër, se shka mbohë. Pse se bëjmë na? Pse se bëjmë na? Shkova në gjithë dhe ananeja që mrekullis nuk bëhet mrekullia në qofë se ne nuk jemi dritë, në qofë se ne nuk ja lamë gjithë dhe gjanë dorën e Zotit. Mos valë burimin nxjerr nga e njëjta vrim ujtë ëmbël e të hidhur. S'ka bavaki me herë që të nxjerr ujtë, në njëjta vrim ujtë ëmbël e të hidhur, edhe kurse me gjuhën tonë bavaki. Nuk jam tu që të gjykoj njëri, por jam tu dhe kam dëshirë që të flas me tona shumë të ashta. Jo me tona nervash, po me tona të ashta ndaj shumë vëllezërve që kanë vite në besim dhe janë në vend në mbrëm. Nuk është e drejtë kesh 5-6 vite ka lexuar fjalën e Zotit dhe më mund ditën e dielën kish. Nuk është e drejtë ti kesh 5-6 vite ka lexuar fjalën e Zotit dhe vjen në çat tu, o Zot, bekom, o Zot, sa mi me financat. O vlla, motër, shko shef ku ke problemin. Se financat i ka Krishti për ty për mua. Po shef ku ke problemin, ku çalon ti, ku çalon ne. Dhe lutju Zotit bëjnë ndryshimin ty dhe mua, sepse ka financa, ka fëmijë, ka parajs, ka bekime, si shta vllai para jave, bitë e Perëndisë nuk janë për të vujtur. Bitë e Perëndisë do hanë, do pinë, do ta shijojnë këtë botë dhe jetën e pritshme. Edhe besoj, unë e besoj këta. S'ka fukalla në këtë botë për të kështerë. Harreni këtë punë. Në flakë do të bini dhe nuk do të djegi. Që se besoni këta. Fjala e Zotit sa një farë sinapi, thot atje. Po besove do i thush ti mali lviz. Po pse nuk lviz? Ka që thjesht ashtë me kuptu, pse s'lviz? Ja i thamë mali lviz, nuk lviz. Pse? Asaj farë sinapi s'ke besim flore? Jo. Po qa i krishterë jeti? Jo, po jam i krishterë si rinë Krishtit e tile. Jo, flore. E i ke pendohë ati, ledzo, për ullu, dhe kërkoj Zotin me zemër dhe Zoti do të vinë këti dhe do i thush ati ma lutvis dhe do dhesh dur të bjak vla do të shërot dhe do bash mrekulli në emrin të Jezu Krishtit. Jo në emrin tanë, po në emrin e Jezu Krishtit, çdo që do të realizohet. Vetëm ki besim ke Perëndia thot. Dhe prandaj unë nuk ndjehna shumë i trishtuar në shpirt, jo se jam unë i kulluar, por shoh veten time mas pari që nuk jam në gjendje që kemi qenë para 2 vjeç. Ne në vend që kemi lartë më lartë të gjithë, po ne jemi super ajo që rrinë qëtë aty aq lep Zotë, jo ke Zotë më tepër. Lërni ato aq nga Zotë. Zoti do t'japin
çfarë do t'i kërkosh ti? Por jo me krenari. A mund të prodhoj fiku ullin ose hardhia fiq, kështu asnjë burim nuk mund të jap ujë të kripur dhe të ëmbël. Ashtu vërtet vëllezër, s'prodhon fik, as ullin, as voll, as dav, por fiq. Dhe burimi i njëjti burim vetëm ujë të ftoftë ose të ëmbël ose të kripur ose po jo dy lloj ujnash. Kështu do të jemi edhe ne. Mos t'jemi as vakët, as tof, po t'jemi të fuqishëm, e t'jemi të zjarrt, edhe gjuha jonë t'jemi të pasuar nga Krishti, dhe të flasim vetëm mirë dhe pastër dhe amen. Ti thom Zotit. Dhe të lutem vëllezër motra, mos trim në heshtje. Mos trim. Unë kur lutem nga njerëz thot vllai të kënoj me çizem, a t'jap lavdi Zotit, sikur ndizna. Sikur vlon gjaku. Unë rrim gjumë, atje rrim gjumë, mos trim gjumë, s'kemi ardhur në trim gjumë. Lavdi Zotit, haleluja. Lavdi për një, s'ka që kisha për të thonë vëllezër, Zotit na mëshirojnë, na japin paqe, gjërësi dhe të na përdorin për lavdinë e tij. Zotit të bekoj gjithë.